Hoxh, çfarë ushqimi është haram në Islam? Atëherë duhet ta dish që Allahu i lartësuar ka krijuar gjithçka dhe ka vendosur në shërbim të njeriu. Për njeriu ka ndaluar të hajë disa lloje mishrash, të cilat nëse njeriu i ha janë të dëmshme për të. Dhe i përmend Zoti i Gjithësisë në Kur'an ku thotë: Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Kto përmenden në surën Maide. Këto lloj mishrash janë të ndaluara, pra që besimtari t'i haj. Dhe normal, nëse i ha, janë të dëmshme për të. Po ashtu janë të ndaluara ushqimet të cilat përmbajnë pije alkolike, kafshët mishngrënëse, dhëmbën prehta dhe shpezët gjuetare me kthetra.